askush nuk mund të të shkatrojë nëse ti nuk e lejon. Njerëzit mund të të kritikojnë, mund të nënvlerësojnë, mund të të lëndojnë. Por, vetëm nëse ti i beson fjalëve të tyre. Vetëm nëse i beson, do të lëndojnë, por nëse nuk i beson, ato nuk zëndrojnë tek ty. Një thënie popullore thot, fjala e keqe vret më shumë se shpata. Vret më shumë se shpata, por vetëm nëse e lejojmë këtë shpatë të na prek. Nëse ne jemi vigjilent, nëse kemi mburoj, nëse ne kontrollojmë çdo fjalë që dëgjojmë dhe që na thon, kontrollojmë dhe e pranojmë këtë fjalë si të vërtet, do ta besojmë këtë fjalë, përndryshe nëse ne e besojmë, ato fjalë do kthehen në ndryshk dhe dal nga dal do na brejnë për brenda. Që të mos ta lejojmë pra këtë fjalë të kthehet në ndryshk, ne duhet të kujdesemi, të kemi kontroll, ashtu si hekuri pastrohet, vajoset për të mbrojtur nga ndryshku, ashtu edhe mendja jon ka nevojë për kujdes të përditshëm. Pra, mos u zgjo në mëngjes duke u ankuar, por zgjohu duke e falenderuar Zotin për atë që të ka dhënë. Edhe në ditët e tua më të vështira, thuaj, jam gjallë, kam mundësi, do t'i kaloj vështirësit. Mos i ashpër me veten tënde. Sepse një fjalë e urtë thot, gjuha kocka s'ka, po kocka thyen. Mos e thyej pra zemrën tënde, me vetë gjuhën tënde. Rrethohu me njerëz pozitiv. Sepse ndryshku përhapet në një ambient të lagësht dhe negativiteti përhapet në një mjedis negativ. Zgjidh pra shoqëri që të ngren shpirtërisht dhe jo që të lëndojnë e të ulin.